shkruan Oleg Sukhov, shërbimet sekrete ukrainase kanë pretenduar se po përgatitet një grushteti kundër diktatorit rus Vladimir Putin, megjithse pretendimet të tilla mund të jenë të dyshimta, analistët mund të vlerësojnë mundësinë e një grushti shteti, duke pasur parasysh situatën ekonomike dhe politike në Rusi. Disa prej tyre thonë se një grusht shteti ndaj Putinit ka shumë pak gjasa të ndodhë, ndërsa të tjerë gjykojnë se ky skenar është pothuajse i pashmangshëm për shkak të vendimit të presidentit rus për të nisur një sulm ushtarak të paprecedent kundër Ukrainës. Mbështetja për Putinin në Rusi është ende e lartë, ashtu si edhe për pushtimin e tij në Ukrainë, ndërsa sanksionet perëndimore nuk e kanë shkatëruar ende ekonominë ruse. Nuk ka shumë njerëz të aftë që ta rrezojnë Putinin apo që dëshirojnë ta bëjnë këtë në rrethin e tij të ngushtë. Për më tepër, një grusht shteti ndaj Putinit është jashtëzakonisht i rrezikshëm. Gjithsesi, gjasat për një skenar të tillë mund të rriten nëse lufta kundër Ukrainës bëhet jo popullore në Rusi dhe nëse Kremlini pëson disfata të mëdha në Ukrainë. Në këtë skenar mund të kontribuojë edhe përkeqësimi i mëtejshëm i situatës ekonomike. Putini është ndërruar në një simbol dhe kur njerëzit të zhgënjehen me simbolin, i gjithë sistemi do të shembet. Gjithë sistemi është i fokusuar tek ai, thot analisti politik rus Dimitri Oreshkin për Kyiv Independent. Shërbimi sekret ushtarak i Ukrainës deklaroi më 20 mars se në Rusi po organizohet një grusht shteti. Në elitën ekonomike dhe politike ruse po shfaqet një grup njerëzish me ndikim që e kundërshtojnë Vladimir Putinin. Synimi i tyre është ta rrëzojnë sa më shpejt jetë e mundur Putinin dhe të rivendosin lidhjet ekonomike me perëndimin që u shkatruan si rezultat i luftës kundër Ukrainës, thuhet në deklaratë. Mëtej theksohej se një pjesë e elitës ruse po konsideron emrin Aleksandr Bortnikov, kreu të shërbimit federal të sigurisë, si një pasardhës të mundshëm të Putinit. Gjithnjë sipas raportit, diktatori rus është i pakënaqur me Bortnikov për shkak se FSB i ka dhënë atij informacione të pasakta për Ukrainën, të cilat quan edhe në dështime të mëdha ushtarake. Por Gennady Gudkov, një kolonel në pension dhe ish drejtues i FSB-s, që është ndërruar në një kritik të ashpër të Putinit, është skeptik mbi këto të dhëna. Ky është vetëm një mendim i dëshiruar. Çdo grusht shteti përgatitet në një mjedis shumë të fshehtë. Nëse është e vërtet, njerëzit mësojnë për të pasi ka ndodhur, deklaroi Gudkov më 24 mars për kanalin televiziv Current Time. Një nga parakushtet kryesore për një grusht shteti është një ndarje dukshme në elitën politike. Sanksionet e vendosura ndaj Rusisë për agresionin e saj kundër Ukrainës dhe izolimin e saj në rritje nga bota e jashtme kanë shkaktuar tashmë pakënaqësi tek një pjesë e establishmentit rus. Anatoli Kubej, një figurë politike me shumë peshë, që i kishte shërbyer për dekada Putinit dhe para arsit të tij Boris Jelcin, dha dorëheqjen nga pozicioni i ndihmësit të presidentit rus dhe u largua nga vendi. Arkadi Dvorkovich, ish zëvendës kryeministër dhe kreu i Federatës Ndërkombëtare të Shahut, e ka kritikuar luftën kundër Ukrainës dhe ka dhënë dorëheqjen si kreu i fondacionit Skolkovon, një qendër e teknologjisë së lartë e financuar nga shteti. Kundër luftës janë shprehur edhe oligarkët rusë, të cilët kanë ndjekur gjithmonë linjën e Kremlinit ose kanë heshtur mbi çështjet politike. Manjatët Mikhail Friedman, Aleksej Mordashov dhe Vladimir Lizin e kanë quajtur luftën një tragjedi dhe kanë bërë thirrje për paqe. Manjati i aluminit Oleg Deripaska e ka quajtur luftën një çmenduri që do të turpërojë rusët për disa breza. Analistët politik rus Oreshkin dhe Georgi Satarov thanë se deklaratat e oligarkëve tregojnë një ndarje të qartë në elitën politike. Oligarkët e kanë menduar prej kohësh ide në një grusht i shtetit. Putin është aq toksik dhe i rrezikshëm saqë ata do të preferonin zëvendësimin e tij, por ata kanë frikë të flasin për këtë sepse do të vriteshin, thot Gudkov. Por Sergei Sazonov, një filozof politik me origjinë ruse në Universitetin Tartu në Estoni, mendon se oligarkët nuk luajnë asnjë rol në sistemin politik të Putinit, në kontrast me zyrtarët e lartë të shërbimeve sekrete dhe të zbatimit të ligjit. Një faktor tjetër kryesor që do të përcaktojë të ardhmen e Putinit është mbështetja popullore. Agresioni i Rusisë kundër Ukrainës dhe propaganda e dhunshme shtetërore në televizionet e kontrolluara nga Kremlini duket se kanë rritur mbështetjen për Putinin në mënyrë të ngjashme me aneksimin e Krimes në vitin 2014. Numri atyre që mendojnë se Rusia po lëviz në drejtimin e duhur u rrit nga 52% në shkurt në 69% në mars, sipas një sondazhi nga Agjencia Ruse e Sondazheve Levada. Edhe vlerësimi për punën e Putinit u rrit nga 71% në shkurt në 83% në mars. Sipas një sondazhi të veçantë në Levadas më 4 prill, 65% e të anketuarve ndjejnë krenari, lumturi ose eufori për shkak të luftës kundër Ukrainës dhe 31% kanë ndjenja negative për të. Oreshkin beson se ky sondazh pasqyron tendenca të vërteta,
Por Satarov tha për Kyiv Independent se edhe sondazhet në duke të pavarura në një diktatur nuk pasqyrojnë realitetin, sepse të anketuarit e mbështesin Putinin nga konformizmi dhe jo nga besimi tyre i sinqert. Populariteti i Putinit mund të bjerë, sa po më shumë njerëz të nisin të ndërgjegjësohen për vdekjet e ushtarëve rus në Ukrainë, dhe ndërsa situata ekonomike do të përkeqësohet më tej, thot Oreshkin. Sa më gjatë të vazhdoj lufta, aq më keq për Putinin, thekson ai. Satarov gjykon se ndjekja penale e krimeve të luftës së Rusisë në gjykatën penale ndërkombëtare mund të inkurajojë elitën ruse të rrëzojë Putinin. Ata do ta paraqesin Putinin si fajtorin kryesor dhe do ta portretizojnë veten si shpëtimtar të vendit, thot ai. Aktualisht përmendet edhe një paralelizim me luftën e parë botërore. Në vitin 1914, mbështetja ndaj luftës në perandorinë ruse ishte e pamas, por në vitin 1917, zhgënjimi me luftën ishte aq i madh sa që çoi në përmbysjen e monarkisë. Ndërkohë, a janë të mundshme protestat? Oreshkin thot se janë të mundshme protestat në shkallë të gjerë si rezultati luftës dhe krizës ekonomike, por ai shton se vetëm protestat nuk kanë gjasa sa ta rrëzojnë Putinin. Ai përmendi shembullin e protestave të mëdha të vitit 2020 në Bielorusi dhe Khabarovsk Kraj të Rusisë, të cilat dështuan sepse nuk pati një përçarje të elitës, por Oreshkin tha se protestat mund të kontribuojnë në përmbysjen e Putinit duke inkurajuar komplotistët e mundshëm dhe duke e bërë më të realizueshëm një grup shteti. Nga ana tjetër, a është i pamundur grushti i shtetit? Agresioni i Putinit kundër Ukrainës është krahasuar shpesh me fillimin e luftës së dytë botërore nga Adolf Hitleri. Rreth 40 komplote të pasuksesshme për vrasje u organizuan kundër Hitlerit, me më të famshmin nga koloneli i ushtrisë gjermane Klaus von Stauffenberg me 20 korrik 44, por disa analistë dyshojnë se ekziston një Stauffenberg në Rusi. Sergei Pugachev, bankier dhe ish bashkëpunëtor i Putinit që tashmë është në përplasje me të, deklaroi më 1 prill se rrethi i brendshëm i Putinit e mbështet sulmin ndaj Ukrainës. Ede Gudkov thot se lufta ka shumë mbështetje brenda FSB-s dhe një grup shteti do të ishte jashtëzakonisht i rrezikshëm. Çdo dyshim për tradhti ose intriga mund të çojë në vdekje, thot ai. Edhe Sazonov gjithashtu beson se një grup shteti nuk ka gjasa të ndodh. Sistemi politik rus mbetet i qëndrueshëm nga brenda dhe ekonomia deri më tani ka psuar më pak dëme se sa pritej. Ai thekson se në kontrast me Wehrmachtin e Gjermanisë naziste, ushtria ruse është e paaftë të organizojë një grup shteti. Si autoritetet sovjetike, po ashtu edhe ato ruse, kanë shmangur emërimin në krye të ushtrisë njerëzve të pavarur, ambicios dhe kompetent për shkak të frikës se ushtria mund të rrëzonte qeverinë. Nëse do të ndodhë një grup shteti, ai ka më shumë gjasa të organizohet nga zyrtarë të Shërbimit Federal të Sigurisë, i cili është relativisht më kompetent dhe më i pavarur se agjencitë e tjera, tha ai. Çdo komplot duhet të përfshijë gjithashtu punonjës të Shërbimit Federal të Mbrojtjes, sepse ata mbrojnë Putinin dhe kjo është mënyra e vetme për t'u afruar me të. Kyiv Independent, përshtatur nga Boda.pikal. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.